Jemi në mbrëmjen ku së shpejti pritet të fillojë edhe ngjarja Hip Hop Fashion Party, të cilën e keni sekur dhe më herët se është ekskluzive vetëm në Radio Televizionin e Kosovës. Blerim edhe ti sonte shumë po dukesh edhe pse je pas kamerës. Bukur. Të gjitha këto emocione, përgatitje dhe befasi të kësaj nate do të vinë tek ju vetëm për pak çaste, pasi që ne së bashku me ekipin tonë do të jim brenda dhe të shohim se çfarë po ndodh atje. Fashion, unë jam Marigona Sadria dhe jam në 19 vjeçare. Hi, Rëtë Kë Fashion, unë jam Njonza Gëngjeli, jam 22 vjeçare. Gjatë kësaj natë, rinia jone kishte pushtuar klubin për të parë se çfarë do të ndodhte në këtë Hip Hop Fashion Party. Dhe numri i madh i të interesuarve ishte paksa pengesë dhe për vajzat që sfilonin, si dhe natyrisht për kamermanet tanë. Të ngjarje mode për herë të paru paraqet edhe stilisti Flokëve dhe Igrimit Saimis dhe kreatorja Njonza Luci, e cila dhe pse që disa vite me radhë mirët në këtë lëmi dhe pothuajse të gjitha adhuruesit e modës e njohin, mu këtë natë për herë të paru paraqiti kreacionit e saj të kapelave. Dhe tani jëmë me Saimin, Saimi cili është përkujdesur për frizurat dhe po ashtu për grimin e vajzave. Saim, është për ty kjo hera parë që merë pjesë në një sfilat mode dhe që përkujdesur për këto vajza? Është hera e parë për grim, saj përket grimit, është hera e parë, do më thonë është promovu grimi jam, do më thonë si grimeri pari i Kosovës, do më thonë ma shkollë, se thamë në ako, pësa që ka vëllqy krejtë. Tregona paga shumë, kur ke filluar të merresh me këtë profesion dhe si po të ecën puna? Me Flok mirëm që 6 vjetë, sa i përket grimit mirëm që 2 vjetë, si të mi e kom pas hobi, tash e kom përforcu dhe jam dhe që jam profesional. A të pëlqeju ndo njëra prej vajzave dhe a kishe pas dëshirë të bashkëpunosh në të ardhmen me to? Dy kisha veçu që kisha pas qef me bashkëpunu edhe Matej. Si të dukë sonde kjo sfilat mode? Sfilata e falimderoj mas pari Tjeza Kulgjecin që ma ka dhonë rastin ta prezentoj vetën si grimer dhe si frizer në këtë sfilat. Përgjësi më pëlqej, është shumë mirë.
E veçanta dhe ajo që e bëri edhe markthuese këtë natë ishte kush tjetër, pos mysafirës speciale të kësaj sfilate këngëtarës atraktive Genta Ismailit. Edhe pse fillimisht ishte emocionuar dhe hezitonte të delte për të interpretuar në këtë sfilat mode, mirëpritja e të pranishmëve e detyroi edhe Gentën të qëndronte shumë më gjatë se sa e kishte planifikuar në skenë dhe të argëtonte ata me shumë këngë nga repertoari i saj. Shumë të bukur që na solli sonte, është kjo hera e parë për ti që merr pjesë në një sfilat mode? Po, është hera e parë. Pasi që është Tjeza Kolgeci, organizatore e kësaj sfilates, kisha knarësin, po ata knarësin me këndu 5 këngë prej repertuarit të. Ishte për një me knarësi, është hera e parë që po knaj me një diskotekë në Prishtinë. Publiku më ka prikë shumë, jashtë zakonisht shumë mirë, mi kanë kënu krejtë këngë, faleminderit për mbështetjen, kisha dosh dhe një sen, mi falenderu vjollësës edhe Saimit për dukjen të amë, se më kanë dhonë komplimente, sot shumë, faleminderit shumë. Qëpa ndjenje ishte kjo për ty sonte? Do shta një emocion pak më ndryshe për i paracitjeve tu atë zakonshme? Sigurisht që po, emocionim ishte kështu. Pak para se me dalin skenë, nuk kom najt as me shoqni, as me miqtë me që janë këto, po rësha vetë me një shishe ujë ndorë, se kisha emocion shumë najtë dheri sa dola në skenë. Më prova kom qenë ma mirë, kur i kena bo, po dhe emocionit se di. Po të pojnë mirë kja genë, po ta është qafu di. Ashtë të dhone po thëmë mirë. Okej, mirë për gjësi kja super, falënderit shumë. Faleminderit edhe për juve, për intervistën. Love you. Më ndryshta me të pyetë edhe diçka tjetër. A të pëlqejnë ndonjë njëri prej kreacioneve të Albulenës apo edhe prej kapelave të Njomza Lucit? Njomza Luci gjithmonë i bën kapelat veçantë. Unë kapela si Njomzës nuk kam pa asnjëherë. Disa prej tyre më kanë pëlqyer, njëra më kalon për shtypje shumë, e cila ishte si këpurth, edhe tjetra ishte një kapel e zezë dhe me do antena, me do lule nalt, ajo s'është normal. Shumë e mirë, ndoshta e marr njërën prej tyne edhe për klip, se jo kreatorja rrit që e cila punon djelza me to, cila i ka dizajnu fustaren, ka pëlqy shumë. Gjenë të këra lëpa ma shpesh në për sfilata mode. Se jo, se edhe onë një sfilata, a banë me bo? Dhe qëllimisht për fund kemi lën ideatorën dhe organizatorën e kësaj nate, e cila në Hip Hop Fashion Party promovojnë njëkohësisht tre talent të fushës së modës,
një kreatore veshjesh, një stilist flokësh dhe grimit si dhe një stiliste të kapelave. Jemi këtu dhe me shkaktuarën në fonëza të gjithë kësaj mbrëmje që patëm rastin të arktohemi sonte, djeza ja vlejtë gjithë këj mund për sot. Mendoj që po, pasi që unë tani vetë nuk po kam kohë të mirë me modën, me fashion, me dizajnit të rejat mija, kam mendu një ide që thjesht i përkroj dizajner të ri, që janë shumë talentuar si Rosi Albulenës. Këtë razë të afendurej edhe stilistën Njom Zaluci, e cila me prezencën e saj, pasi që është veç dizajnere ka hershme, por nuk ka pas ndonjë revi, shto, ndonjë defile me kapelat, ma të punën e saj të mirë. Me prezencën e saj ka përkroj edhe ajo Albulenën, një dizajnere të re, po edhe shumë talentuar. Ja, ty desha të ndërlidhëm për nga ideja mi përkroj talentat kreator të rritë modës të në Kosovë. Pasi që vetë nuk po kam ko, se ka nevoj për ko, për mund, atëherë po knaqëm të im ndimu atyre, edhe po mdo këtë nësëm të i po vetë, ato dizajne. E Albulena me të vërdet e ka meritu. Vjeshtë që do të janë shfaqur në këtë natë, ku që zika qenë ideja jote personale, apo e kreatorës re Albulenës të njëta ashtu? Në fakt, me Albulenë jemi njoftu krejtë rasisht. Ka qenë një ide për një mbrëmje krejtësisht tjetër. Ideja ka lindë, une e kuftu Albulenën, pasi që i kom pa disa punime të saj në Facebook, dhe më ka përqy shumë. Ndo një ide nuk i kom thonë për dizajn, vëtëm dështë atë e këngjyrat. Kam thonë që nështë a kishtë me qenë mirë me u përshtatë kuqe dhe zi, pasi që është dhe kjo përkrahja e për flamurin e këto rastet e funde që ka ndohë. Sonte e kam safire speciale Gentën, Genta Ismailin. Jo rastisht e kom ftu sonte këtu tjetë me ne, pasi që ajo ka një stil të veçantë, një interpretim të veçantë, në skenë është e veçantë prej këngëtarëve tjera, kështu që kam mendu që sonte tjetë mësafir speciali imi për këtë fashion hip-hop party. Mendoj që askush më shumë nuk i u kishë përshtatë kësaj mba. Ja, vrue se Gentës kështu apo edhe ke edhe mike? Gentën e ka mike, mirë po mendoj që nga këngëtare tona vjesht dalan, e ka një interpretim këtë ndryshe, edhe unë e Gentës që pikom thonë ti për mu nuk je këngëtare, po je një shogër. Kështu që për këtë natë, Genta ka qenë një ide imja dhe thjesht mendoj që e meritan. A do të thë që së ta shojë më djelëzën si kreatorit modës, për vetëm se promovuese në tardëmën dizajnerave të ri? Në tardëmën do shta diçka po kjo punë merë shumë ko, shumë kërkon të ashuri, lodhje, vullnet madhë, pasi që une kam një profesion krejtësisht tjetër, kjo punë ma shumë e kam gjithë si hobi ta dua edhe thjesht i përkroj të ardhmen të tjerë, se jo. Me siguri dhe shikusve interesan me që ka një kohë të gjatë që ke pauzun këtë aspekt, që farë ka për djelë sa gjatë kësa e kohë? Unë jam jurist e diplomuar, tani jam thjesht të marë magistratur për marë dhe një ndërkomtare. Jam dediku kësa i profesionit tjetër, timit, të cilin e dushëm, edhe janë edhe disa plane në të ardhmen që thjesht kom punu për ato plane, edhe për ka arsye në fakt jam të rek pak nga mediat, nga televizionet e tjera. Besa ka pas edhe ngjarje tjera cilat i kom organizu, po televizionet nuk kanë marrë pjesë. Nuk kam dash të ftoj, ka qenë do organizime private. E pse jo ta bësh publike? Ndoshta pse kanë qenë më shumë intime për më kënaqë ne për veten tonë. Ka pas normal edhe aty shfaqje të artit të ndryshme tjera. Këtër me ndova me shku me RTK-n, pasi që është një televizion që mu gjithmonë ka përkra, është një televizion që edhe RTK-s i ka mundu një ko gjatë, një frymë në është atë diqka më ere, moda, arti, pasi që është televizion publik është mirë ti përkra dhe dizajner të ri edhe artist të ri, por dhe ta freskoj pak atë emisionin e ti. Ka dhe thëtë se të kemë edhe ndë një befasi tjetër, se kjo e natës së sëndve nga të ty. Gjëse si befasi kanë me pas, edhe ekskluzive ka me qenë a emisioni për juve, dhe me thonë për ty edhe për televizionin e RTK-s. Pashtu përfundarova tëmë që sonë të shumë bukur për dukësh edhe është fatë kësi që nuk ishe edhe të pjesës filatë. Falënderit shumë. Who you wear is true, a girl's just as hot as the shoes she chooses. Si
që cekëm në fillim të emisionit, fusha e modës si institucion në shtetin ton është shumë e re vetëm 5 vjeçare. Besim me shpresë dhe urimin që her dukur kjo lëmi të avansot edhe më shumë, të kemi një numër më të madh kreatorësh në mënyrë që të krijohet konkurencë më e fortë në treg, e cila automatikisht do të ofronte edhe çmime më të voleshme për popullin ton. Si dhe pse jo, të krijojnë kompani të forta të modës përmes të cilave stilistët tanë të depërtojnë edhe në përtrejqet botërore. Pashur të leshikus me kash për përfundojmë edhe emisionin i cili është dedikuar modës dhe kreatorve të talentuar kosovar, shpresojmë që sa do pak mbetët të kënaqur. Edhe për ne ishte mjaftë interesante dhe argëtuese të realizojmë një emision kushtuar kësaj fushe. Ne shihemi në programe dhe emisione tjera të RTK-s. Miru pafshim dhe natën e mirë. Natën e mirë.